Jam studio me gazetaren Glidona Daci, gazetaren në Klan News. Mirë se erdhe, Glidona, shumë kënaqësi që të kam në studio. Përshëndetje, Milori. Atëre, një situatë që duket si një situatë e mirëfillt fajdesh, por nga ato fajdet jo me fajdexhiun e mirë që të thot në fund të tremujorit parë dua kaq lek, po me atë fajdexhiun e keq që t'jep lekët për 3 muaj dhe të vjet në qafën e parë dhe thot më sill lekët se për ndryshe të mora mallin. Tani si është situata me mikrokredit? Sa persona dihet që janë të prekur dhe çfarë thot prokuroria e Tiranës për gjetjet që kanë lidhje me këto dosje? Të paktën nga gjithë verifikimi, sepse ne kishim edhe një operacion para disa kohësh sa i takon rasteve të mikrokreditëve, ku evidentuan disa nga rastet më abuzive dhe më skandaloze që ne kishim parë. Kishim rastin e një personi në fakt që s'po besoja dot syve, për mos pagesë një kësti për 300.000 lekësh të vjetra, i kishin vënë në sekuestro 14 prona. Pra e kishin bllokuar zyra përmbarimore 14 pronat. Dhe më pas, përposse kërkonin të paguante atë rastin e kësti, pra prej 300.000 lekësh të vjetra, i duaj të paguante edhe disa interesat të tjera dhe këtu fillojnë problematikat. Rasti mikrokredive, të paktën në informacionet që kam, Prokuroria e Tiranës, pra dy prokurorët që drejtojnë hetimin Din Tavani dhe Arben Agovi, po verifikojnë të paktën 17.000 raste qytetarë të ndryshëm të cilët janë prekur nga mikrokredit ose nga kredite vogla, të cilat i ka marrë nga bankat e nivelit të dytë. Për 1.001 arsye, ato kredi mund mos jenë shlyer, ose ka pasur edhe raste milor, sepse ajo që është më skandalozja, është që ka pasur persona të cilët kanë shkuar e kanë shlyer kësti në fundit të kredis, por kanë harruar ose nuk u është thënë që kanë pasur një gjobë për shkak të një vonese, nuk u është thënë që kanë një gjobë 10, 20, 30.000 lekë të vjetra për të paguar. Por nga 2006-ta, deri në, po themi, deri në 2024, në 2023-shin, kur filluan të shpërthejnë mikrokredit dhe blerja këtyre institucioneve cilët u përhapën si kërpurdhat pas shiut, pa tjetër që ajo 10.000 lekë shi ishte bërë 10 milion lekë. Dhe shumë njerëz nuk ishin mundësi ekonomike për t'i paguar, siç ishte edhe rasti i palit. Në këtë rast, në të paktën, ne kemi parë të merë me sy që nga momenti se si u kriua e gjithë situata, mënyra se si ai fliste, momentet e parë ishte pak e vështirë edhe për ta kuptuar dhe për ta evidentuar gjithë gjën, por ajo që unë nuk kuptoj është se si mundet një institucion për 760.000 lekë të vjetra, të cilat ai duhet i kishte paguar, apo i kishte paguar, sepse ai pretendonte që sipas gjitha verifikimeve që ka bërë, ai ka paguar kredin për 5 milion lekë të cilën kishte marrë në 2008 nga një bankë nivelit të dytë. Dhe nuk i rezultonte që ai të kishte harruar këste pa paguar. Problematika ishte këtu, që pali kur paguante këstet e kredis për me shumën e 150.000 lekëve të vjetra çdo muaj, nuk kishte marrë një faturë, pra nuk kishte marrë një kupon të cilën ta ruante dhe kishte si një provë për pagesat që ka kryer. Lën gjurmë diku pagesat që bëhen te mikrokredit, pra si është ky sistem? Është i monitorueshëm? Praktikisht e kanë ky sistem është totalisht i monitorueshëm, mund të monitorohet, të mund kapet shumë kollaj. Këto institucione milor jo me kohë u krijuan në 2015-2016 dhe vijuan edhe më tej, pikërisht duke marrë kredit tek qija të pashlyera të bankave të nivelit të dytë. Bankës nuk i intereson, mjafton të përfitojë një pjesë të mirë të parave të cilat i ka humbur dhe i shet këto kredit tek mikrokredit, tek institucione. Tek këto institucione. Këto institucione çfarë bëjnë? Në momentin e parë hapin dosjen dhe verifikojnë rastin dhe shikojnë. I ftojnë qytetarët, marrin Glidona Dacin, i thonë, shiko Glidona, ti ke një kredi pa paguar, ke kaq para shumë të caktuar. Ke 1 milion lekë të vjetra për paguar. Glidona, për shkak ndoshta të kushteve të vështira ekonomike, nuk ka mundësi ti paguaj ato para. Dhe çfarë i bëjnë? Këta ju ofrojnë kredi tjetër. Ju ofrojnë një lloj kredie dhe i thonë, ti merre një kredi shtesë nga ne, 1 milion lekë të vjetra, interesa do t'i kesh shumë të ulët dhe patjetër që ti do paguash për disa këste për të paktën 10 ose 12 muaj. Personi, duke qenë se ti je në situatën e frikës, gjendesh përballë këtij përgjegjësie dhe këtij presioni të vazhdueshëm, ti detyrohesh dhe firmos atë kontratën. E firmos dhe kjo firmë mbetet, pra patjetër që mbetet. Pa ata i bën në letra dhe gjithë gjërat e dhura. Ata në letra milor i rregullojnë sepse i duan për të pasur mbrojtjen e vet. Po çfarë ndodhi jashtë letrave? Ndërkohë, jashtë letrave ata fillojnë me presionet. Në momentin që ti nuk ke mundësi, pra ti shkon për të paguar këstin e fundit dhe ai thotë, "Shiko, se interesat e tua për shkak të ndryshimit e Euriborit, për shkak të ndërritjes e përqindjes e interesave nga ana Bankës së Shqipërisë, ndryshoi kursi i euros, ndryshoi kursi këtu, fillojnë me disa terminologji të tyre, të cilat është pak e vështirë edhe për ne që merremi çdo ditë me këtë çështje për të kuptuar, jo më për një qytetar të thjeshtë.
Dhe këtu fillojnë dhe gjitha problematikat, që pjesa më e madhe e personave, cilët kanë rënë viktime mikrokredive, ju janë bllokuar prona dhe pasuri pa fund, nga zyrat përmbarimore. Gjitha këto janë bërë, në më thënë, është bërë institucioni cili ka bler kredin, bashkëpunim me zyrën përmbarimore, dhe këtu profitojnë parat për vete. Unë pash rastin e personave të fundit cilë firmosën në zarresit nga nërpurisë Tiranës, personat i dhonë në mes luksit të pak në si pas informacioneve cilat në vinin nga përbarusit dhe njërëzë që punonin, që këshin gritu këto institucione, dhe ajo ku është më skandalozë, është shteti shqiptar nuk ka marrë masa për t'i ndaluar këto institucione. Pra e ka gjobitur Glidonën, ka pasur ankesa për institucionën e Glidonës, ja ka mbyllu këto institucion. Por nuk i ka hequr të drejtën, Glidona ka hapur institucion tjetër me një emër tjetër. Dhe këtu fillojnë e gjithë problematika, pra një dorë njerëzish të cilët kanë vjel dhe kanë vjedhur me vedije të plot të gjithë qytetarët e mundshëm të këti vëndit, cilët nuk kanë pasur mundësi ekonomike për të shlyer qoftë edhe një shumë të saktuar parash. Ta njerëz që nuk kanë dhe një urin juridike të sakt. Asë ekonomike në këtë rast. Ku duhet të drejtojnë në qoftë se ndjenjë që po mashtrohen nga mikrokredit, po është dikush që na dëgjon tani dhe thotë kështu më thonë dhe mua. Ku duhet të shkoj? Duhet shkojnë policit, bëjë kalzim penal? Në momentin e parë që ti e spari nuk kupton një kulidh një marveshje si një kontrat, duhet të drejtojnë shpik spari në një farë mënyre, ose qoftë një eksperti, një avokati, një eksperti ekonomie, cili mund të shpjegojnë e termet të dur. Dikush që ka probleme, pra është në një farë formë të gjendet një përball një situatë impresionit të tillë nga institucionet e mikrokredive ose këto institucione të cilat janë për mbledhjen e kredive, që automatikisht do duhet të drejtohet prokurorisë të bëjë një kallëzim, sepse ka qytetarë të cilët ne vinë dhe na shkruajnë pafund dhe na thonë që ore ne i kemi paguar këstet, thjesht nuk e kanë mbyllur. Dhe ti ke pasur një kredit të cilën e ke marrë në 2006, e ke shlyer në 2010 dhe e ke mbyllur. Dhe në momentin që ti e ke mbyllur në 2010, ti presupozon që e ke mbyllur atë kredi, pra ti e ke shlyer gjën. Ndërkohë nga 2010 deri në 2004 ose 2022 kanë kaluar goxha vite. Dhe në momentin që ai ti ke lënë 10.000 lekësh pa paguar, 10.000 lekësh i sot është rritur. Dhe aty fillojnë problematikat dhe përplasjet. Dhe zyra përmbarimore ka raste që i marrin njerëzit telefon dhe u bën presion të vazhdueshëm. Dhe duke mos pasur dhe informacionin e nevojshëm dhe informacionin e duhur se si ti duhet komunikosh dhe se si ti duhet sillesh, dhe ne shqiptarët kemi dhe një problematikë tjetër që asnjëherë nuk ruajmë letrat. Sepse momentin që ti nuk ruan letrat, ti nuk ke provën si ta vërtetosh. E kuptoj. Janë 17.000 raste të cilat u zbuluan si. Atëherë, kanë qenë problematika e parë nisi nga denoncime që po bëni në Ministrinë e Drejtësisë dhe shkresat e vazhdueshme, cilat ata ankesat e vazhdueshme që shkonin në Ministrinë e Drejtësisë për sa i përket sjelljes së zyrave përmbarimore, pra përmbaruesit privat, duke qenë se janë një institucion i cili mbikëqyret nga Ministria e Drejtësisë. Disa prej këtyre përmbaruesve u morën disa masa në një farë mënyrë nga ana e ministrisë, u hoqën dhe licenca dhe u dorëzuan dhe dosje. Dhe nga shqyrtimi i këtyre dosjeve nga ana e Ministrisë së Drejtësisë konstatuan problematika të cilat lidheshin me mikrokredit. Dhe këto njerëz të cilët shkuan në Ministrinë e Drejtësisë, më pas u orientuan drejt Prokurorisë së Tiranës dhe janë bërë disa kallëzime në Prokurorinë e Tiranës. Dhe unë këtu do doja të ndalesha të gjithë personat, askush mos thesht, të gjithë të shkojnë aq sa ka mundësi, qoftë edhe një letër, një copë letër që mund të ketë, ajo copa letrës organit akuzës mund t'i shërbejë pafund për të vënë përballë përgjegjësisë personat të cilët kanë abuzuar me këta. Me gjithë këta njerëz të cilët kanë përfituar nga halli i tyre. Në një moment të caktuar secili prej nesh mund të ketë pasur një nevojë personale, një rast emergjence dhe ka marrë një kredi. Fitona, kështu si e thua ti, dikur njerëzit dilnin me maska të zeza në rrugë dhe të grabisnin, tani vin njerëz, kanë hequr dhe maskën, kanë dhe emër, kanë edhe fytyrë, kanë dhe mbiemër, vin dhe të bërtasin se ti nuk ketë paguash 10.000 lekë të vjetra, 100.000 lekë të vjetra, 700.000 lekë të vjetra. Pyetja ime është, këta njerëz ku e marrin rrogën? Në këtë shtet apo janë ente private që s'ka lidhje fare, sepse në momentin më të parë që dikush ndjehet i kërcënuar, qoftë edhe nga njëri që s'ka raporte të tilla, do shkojë dhe do kallëzojë apo do ngri zërin apo do kapi dikë që mendon që është autoritet. Këta njerëz ku e marrin rrogën? Ku firmosin? Kanë bërë rrogë? Biznes privat, Miller. Po biznes privat, po taksa paguajnë në këtë shtet? Ka paguar taksa në këtë shtet apo varet se si paguajnë taksa? Sa herë kemi raportuar ne pafund? Ka audit për këta njerëz se dakord janë privat, po ka një audit. Ka kontroll, duhet kontrollon nga Banka e Shqipërisë. Praktikisht të gjitha institucionet financiare duhet i kontrollojë Banka e Shqipërisë. Të gjitha këto institucione, qoftë edhe bankat e nivelit të ka pasur një lloj reagimi dhe nga ana e Bankës së Shqipërisë është pretenduar që disa prej këtyre institucioneve juan hequr edhe licencat, por është pezulluar licenca dhe e drejta për të ushtruar aktivitetin. Ndërkohë nga ana tjetër ne kemi parë që një kompani, cilës i është pezulluar aktiviteti, personat po të njëjtët kanë hapur një tjetër kompani, po të njëjtët grup njerëzish, kanë lëvizur nga X kompani në Y kompani.
Kanë krijuar institucion financiar. Tashmë çështja është në fakt. Çështja është duke u hetuar nga ana e prokurorisë së Tiranës. Të mos një merë një për llogaritje të thjeshtë ose të paktën në atë çfarë hetuesi dyshojnë. Deri në këtë moment e dyshoj që dëmi apo profitimi që është bërë nga këto kredite, që është gati 500 milion euro. 500 milion euro, të cilat dyshohet, të cilat janë përvetësuar nëpërmjet skemave të ndryshme, sepse në momentin që ti nuk ke informacionin e nevojshëm, në momentin që ti nuk ke sinjalizimet e duhura, nuk din se si cilësh, nuk ke dokumentacionin e nevojshëm apo nuk i ke njohuritë e duhura, patjetër që do gjendesh përballë një presioni të tillë. E kuptoj. Megjithatë, është në fazën e hetimit, do ta ndjekim patjetër këtë rast. Duat vetëm pak tek SPAK-u, ditën e sotme është ekstraduar nga Greqia Laert Haxhiu, kjo s'ka lidhje me SPAK-un, por një tjetër avancim për sa i përket punës së policisë, ministrisë së drejtësisë për sa i përket ekstradimeve. Ditën e djeshme u fol që Ministria e Drejtësisë ka kërkuar ekstradimin e Durim Bamit përsëri në mënyrë zyrtare. SPAK-u, Korriku, muaj i nxehtë etj. Kemi folur. Temperaturat kanë filluar herët që të vinë. Patjetër që do ketë Korriku. Korriku nuk do mbyllet pa një zhurmë të madhe dhe pa zhvillime të mëdha në prokurorinë, qoftë nga prokuroria e posaçme apo nga institucionat e tjera të drejtësisë. Kemi çështje të nxehta të cilat ne po i presim prej kohësh, ishin incineratorët e Tiranës, të cilët paktën shpresoj që shumë shpejt ose në informacione që ne kemi, por do duhet të presim për të mos i prishur rastpunën hetuesve dhe prokurorëve të çështjes. Shumë shpejt besoj do të ketë edhe një vendimarrje në lidhje me fazën e fundit përmbyllëse për incineratorin e Tiranës, ku do dalin edhe masat e fundit besoj të sigurisë sa i takon kësaj çështje, sepse kemi pasur një fazë të parë ku arrestuan disa persona, ndërkohë tashmë do të ketë edhe fazat e tjera. Sa i përket çështjes së ekstradimeve, me Greqinë nuk është vështirësi e madhe, sepse as shteti grek nuk kishte interes ta mbante Laert Haxhiun me gjithë ato vrasje që ka Laert Haxhiun mbi kurriz, dhe prandaj ta solli, se meqenëse solli edhe vrasësit e komisarit Artancukut, Bledar Jambelli me shok, i mbajti shteti grek, se morën pasaportat si minoritar, kështu që te Laert Haxhiun nuk ishin e interes të madhe, nuk ju duhej për qëllimet e tyre dhe prandaj e paketuan dhe sollën në Shqipëri. Sa i takon Durim Bamit, përpos informacionit që ka nisur Ministri jonë e Drejtësisë në drejtim të Emirateve të Bashkuara Arabe, ne Milore kemi thënë vazhdimisht Emiratet e Bashkuara Arabe kanë pasur të paktën në informacione që un kam, ndoshta mund mos jetë i plot, vetëm dy raste ekstradimi. Një rast një terroristi në drejtim të Francës, i cili vrau disa persona në me kamion në një nga koncert më të mëdha që u zhvillua atje, dhe një grup kriminal ose organizat kriminale në drejtim të Australisë, të cilët mbajnë mbi supe qindra vrasje. Për pjesën tjetër, Emiratet e Bashkuara Arabe nuk kanë bërë ekstradime. Edhe në rastin konkret, duke qenë se edhe veprat penale për territorin e Republikës së Kipris, Durim Bami është një personaj shumë i rëndësishëm, por për Emiratet e Bashkuara Arabe nuk është një person i rëndësishëm dhe nuk besoj penale që do të ketë ekstradim të Durim Bamit. Kemi persona të tjerë më të rrezikshëm të cilët veprojnë dhe akuzohen për vrasje, jo për sigurim kushtesh për të kryer vrasje dhe nuk janë ekstraduar në Shqipëri. Ke rastin e Eldizarit, i cili kërkohesh për vitesh nga ana e autoriteteve të drejtësisë italiane, po flasim me që është shqiptar dhe ka shkuar dhe e kërkojnë italianët për çështjen e kompanisë Bello dhe nuk është ekstraduar Eldizari. E kuptoj. Emirateve ju intereson paratë dhe nuk i intereson burimi i tyre. Dhe fjala e fundit, do të ketë goditje në politik me lëvizjet e fundit SPAK-ut? Politika dhe policia nuk duhet flenë rahat këko. E bërë edhe ti të të shohim me politika dhe policia nuk duhet flenë rahat. Të zbërthejmë si fjalë kryq. Në çështjet që janë aktualisht në prokurorinë e posaçme, patjetër që disa nga emrat të cilët po verifikohen dhe janë në procese timor nga ana e SPAK-ut janë përgjithsisht personazhe të politikës zyrtar të lartë. Para 20 korrikut që është kongresi i PS-s do ndodhin gjitha? Kam përshtypjen që do t'i lloj shau ose më lëviz para 20 korrikut ose do veproj SPAK-u para 20 korrikut dhe pastaj në 20 korrik do hapet krau për largime dhe shkarkime ose do veproj shkarkime dhe pastaj do veproj SPAK-u. E qartë, unë falenderoj shumë Glidona që ishe këtu, do t'i jesh gjithmonë e mirëpritur në këtë studio. Isha me gazetaren Glidona Daci, gazetare Klan News, folëm për zhvillimet më të fundit në lidhje me mikrokredit dhe natyrisht me lajmet që vijnë nga SPAK-u. Ndërkohë me lajmet do takohemi përsëri nesër në orën 20. Mirupafshim.